Zyrtarët e lartë Izraeli duke përfshirë kryeministrin Benjamin Netanyahu dhe shefin e ushtrisë Herzi Halevi dënuan veprimin e turmës që hyri në bazën ushtarake si shenjë mbështetje ndaj ushtarakëve që akuzohen për abuzim ndaj të burgosurit palestinez. Hyrja në një bazë ushtarake dhe prishja e rendit atje është sjellje ashpër dhe nuk është e pranueshme në asnjë mënyrë, tha Halevi në një deklaratë. Jemi në mes të një lufte dhe veprimet të këtij lloji rrezikojnë sigurinë e shtetit. Unë dënoj fuqishëm incidentin dhe ne po punojmë për të rivendosur rendin në bazë, tha ai. Netanyahu kërkoi rivendosjen e qetësisë duke thënë se ai dënon me forcë hyrjen në një bazën të IDF-s. Thuhet në deklaratën e rrëshuar nga zyra e tij, objekti i SD Tejman u krijua për të ndaluar palestinezët e arrestuar në ripin e Gazës menjëherë pasi filloi lufta atje më 7 tetor pas sulmit të Hamasit në Izraelin jugor. Sulmi i Hamas rezultoi me vdekjen e 1197 personave, pjesa më e madhe civil, sipas një raporti të AFP-s bazuar në shifrat zyrtare izraelite. Militantët kapën gjithashtu 251 persona, 111 prej të cilëve mbahen ende në Gaza, duke përfshirë 39 për të cilët ushtria thot se janë të vdekur. Për gjigjak marrë se Izraelit ka vrarë më shumë se 39.000 njerëz në Gaza, sipas Ministrisë së Shëndetësisë, e cila nuk jep detaje mbi vdekjet e civilëve dhe militantëve. Amnesty International këtë muaj i bëri thirrje Izraelit që të jap fund dalimit të pacaktuar të palestinezëve të Gazës, dhe asaj që ajo e quajti torturë të shfrenuar në burgjet e tij. Amnesty tha se kishte dokumenta në 27 raste të palestinezëve, duke përfshirë 5 gra dhe një djalë 14 vjeçar, të cilët u ndaluan deri në 4 muaj e gjysmë, pa qenë në gjendje të kontaktojnë me familjet e tyre.